Në Kosovë sot u themelua Fondi për Garanci Kreditore, një institucion ky që ka për qëllim mbështetjen e bizneseve të vogla dhe të mesme, të cilat përballen me mungesë kapitalesh. Fondi që pritet të zgjasë 6 vjet, pritet të financohet më së shumti nga qeveria amerikane me më shumë se 11 milion dollar. Çdo vit rreth 20.000 njerëz të rinj hyjnë në tregun e punës në Kosovë dhe rritja aktuale ekonomike nuk është e mjaftueshme për të ndryshuar situatën. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Përfaqësues vendas e ndërkombëtar thanë sot se për krajën ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme nxit zhvillimin ekonomik të Kosovës dhe krijon vende të reja pune. Këto komente u bën gjatë themelimit të Fondit të Kosovës për Garanci Kreditore, një institucion i pavarur që do të mbështesë mbulimin e kredive bankare me rreth 18 milion euro gjatë 6 viteve në vazhdim. Kjo, siç u tha, mund të rrezë mundësinë për kredite reja në rreth 400 milion euro, me të cilat besohet se mund të krijohen deri në 20.000 vende të reja pune. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, tha se funksionalizimi i këtij fondi do të krijë kushte më të mira për financimin e bizneseve dhe do të ndihmojë Kosovën në zhvillim ekonomik. Rritjen e shansës në financa për ndërmarrjet e vogla, për ato të mesme, për mikrondërmarrjet, me qëllim të krijimit të vendeve të punës, me qëllim të rritjes prodhimit vendor dhe të shërbimeve, përmirësimit bilancës tregtare, dhe për të zgjeruar mundësitë e financimit të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Pjesën më të madhe të mjeteve financiare për këtë fond, rreth 11 milion dollar, do t'a japë qeveria amerikane. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Prishtinë, Greg Delovi, tha se ky fond do të ofrojë mundësi të rëndësishme për qëndrueshmërinë ekonomike në Kosovë, pasi që çështja në financa është e vështirë. Ai tha se qeveria amerikane vazhdon për kushtimin e saj për zhvillim të qëndrueshëm të bizneseve dhe shtimin e punësimit në Kosovë. Today's event represents a new chapter in the story of Kosovo's economic development. Ngjarja sot më paraqet një faqe të re treguese për zhvillimin ekonomik të Kosovës, që nga ardhja ime këtu jam përqendruar në tri elemente: sundimin e ligjit, zhvillimin ekonomik dhe sigurinë rajonale. Sot ne po nisim një projekt që shpresojmë që do të ketë një ndikim gjigant në zhvillimin ekonomik të Kosovës, tha ai. Kryetari i Parlamentit të Kosovës, Kadri Veseli, tha se institucioni i tij ka dhënë mbështetje kësaj nisme, duke miratuar një ligj që ka shtyrë përpara themelimin e këtij fondi. Funksionalizimi i potencialit njerëzor është ngushtëlidhur me stimulimin e rinisë për të hyrë dhe për të bërë biznes. Deri më tani ka qenë shumë e vështirë për një të rinë në Kosovë veçanërisht që të transformojnë një ide të vetën biznesi në një realitet të ndërmarrësisë, pikrisht për shkak të qasjeve të limituara financiare cilat i ka pasën në të kaluar. Kosova vazhdon të përballet me shkallë të lartë të papunësisë, ndërsa çdo vit rreth 20.000 njerëz të rinj hyjnë në tregun e punës në Kosovë dhe rritja aktuale ekonomike nuk është e mjaftueshme për të ndryshuar situatën. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.